Vëllazër, o popull, gjak shqiptari, sot unë arrita nga Drenica në pikën e gjashtë, këtu, zonës operative Neredimës, te dy drita, te dy lule, Sali Baliu, Arsim Zeqiri. Sot unë arrita se poshtë Nehat Duraku nga Krusha Mae ka lajmërue për rastin që ka ndodhën këtu, që e kanë kallë bunkerin, që është i shajt, edhe kjo tokë e shajt e stërlarë me gjak, edhe me vllavin tem, vllaznit tonë, që na jena familje dëshmorëve, edhe po lus Zotin sa ma shpejt mu zonë këta kriminel, kush e ka bon, sa ma shpejt. Lavdi dëshmorëve, vdekje tradhtarëve. Kum thonë, vdekje tradhtarëve, lavdi dëshmorëve. Na jena ma fort, ma të fort, mu dorëzu kurrë për jetë. Po këto lulet, s'un shkelen, kurrë për jetë s'un i shkel kurkush. Lavdi për jetë e mo dëshmorëve, vdekje tradhtarëve, vdekje porës flliqt, vdekje porës flliqt, që bojnë nëpër komplekse dëshmorëve, vdekje porës flliqt. Nalin.